Presidentja Republikës së Kosovës, Atifete Jahjaka, në një konferencë për shtyp së bashku me Presidentin e Bullgarisë, Rosen Plevneliev, tha se Kosova dhe Bullgaria ka një histori të gjatë të lidhjes. Presidentja Jahjaka tregoi potencialet që mund të ofrojë Kosova për investitorët bullgar. Kosova ka resurse të mëdha, edhe natyrore, edhe njerëzore, dhe ne po krijojmë një klim të mirë të biznesit duke ofruar siguri për të gjithë investitorët. Ndërkaq, presidenti i Bullgarisë, Rosen Plevneliev, u shpreh se Bullgaria dhe Kosova do të finalizojnë në muajt në vazhdim marrëveshjen për fushën e mbrojtjes së investimeve në të dyja vendet. Kjo marrëveshje do t'ia përshtypje për zhvillimin e biznesit, sepse edhe biznesi ka nevojë për një cak ligjor. Jahjaka përmendi fushat ku Kosova do të rrisë bashkëpunimin me Bullgarinë. Si në fushën e ekonomisë, të tregut, të kulturës, në fushën e rendit dhe të sigurisë, dhe në qarkullimin e lirë të qytetarëve në mes të dyja vendeve tona. Presidenti bullgar tha se Bullgaria mund të krijojë vende të reja pune në Kosovë. Kompanitë bullgare janë gati të krijojnë vende të reja të punës në fushën e bujqësisë, farmaceutikës, turizmit, prodhimit të ushqimeve dhe infrastrukturës. Ne jemi në rrugë të drejtë dhe do të realizojmë shumë projekte të përbashkëta. Prezidenti bullgar, përveç me Jahjagën, do të takohet edhe me zyrtarë tjerë të lartë kosovarë.